kisha dalë në një lokal se bashku me një shokun tim për të pirë një kafe dhe për të parë një ndeshje futboli. Të dy ne jemi të fos të dhe gjatë ndeshjes nuk komunikuam fare. Por kur mbaroj pjesa a parë, kur po e pjesja për respekt si e kishte familjen dhe a janë të gjithë mirë, a i me tha, mirë jemi, por me gruan e kam një halë dhe në mes të tjera shme tha, që të gjdo natë, kur e kryej atë punën në shtratë, me gruan time, ajo ndahet e pak e nashur. Me tha, që pas lindjes së djalit të tyre, gruas nuk i mjafton të me, a i shkopi i ti, dhe ja kishtë të thënë haptas, që kam nevoj për një shkop me të trash, pasi që ajo pas lindjes, ishte zjeruar shumë aty të këzogu. Ky shoku im e don gruan fort dhe ka dëshirë të ja plotësoj që të gjitha kushtet. Më tha që do bëj diçka që së ka bërë as kush. Do i gjes gruas më tha do një djal që e ka shkopin e gjerë dhe që do ja plotësoj dëshirat në shtrat. Në fillim Mendova mos kishte ikur nga mendoria, por aj e kishte shumë seriuzisht atë që thoshte, sepse me betohej që me mirë do të ishte që a i shoku të ja dërgon të gruan të këndoj një burë me shkop të trash se sa gruaja të të me ndoj një tjetër. Dhe në mes të tjerash i rëshqiti goja dhe tha se kam problem edhe po të ale gruan me ndoj një shok të besuashem. A të doja që ti thoja që mos e ke fjallin për mua që do lësh gruan të kryajat punën në shtrat me mua. Por skisha nevoj që t'ja thoja, pasi i qaj, me tha, po ti, a do pranoje të ma beje këtë nderë. I thash për që e kam atë shkopin e gjatë dhe të trash e kam, dhe kjo është fakt, por nuk kam fytyr të të sho pastaj, kur ti do të jesh në djeni që unë të kam punuar gruan në shtrat. Por a i betohej që zo kishte fare problem, pasi që me thoshte, ne të dy do të vazhdojmë, të jemi miqë edhe më të mirë, nëse ti e mbanë si sekret dhe nuk do i të regosh as kujt. Unë edhe pse doja nuk mund të pranoja më të ta, më të parën, por i thash, do mendoj deri në fund të ndeshjes dhe kështu vazhduam që të shohim pjesën e dytë por mua me rinë të mendja vetëm aty, dhe në fundi thash, në regull, jam dakord. Pas dy diteve, a i shoku me fton për sëri për kafe, dhe me thot që i kam thënë gruas, por ajo nuk pranon, me duket që ka frikë se nuk është që nuk ja ka qefi, pra nda kam menduar që të ta japë numrin e telefonit dhe të flasesh me gruan time, se ndoshtë ati me ato marifetet e tua ja prishen mendjen. Po mirë i thashun, ta provoj mjë herë. Shoku im i tregoj gruas që un do e thërisja në telefon dhe para dy neteve e thira duke pas edhe miratimin e shokut tim. Qke mi i thash? Besni ku jam? Vetëm je apo je me burrin? Jo me tha vetëm jam, mund të flasësh lirisht. Si e ke halin që nuk me pranon i thash unë asaj, apo ke dëshirë që të të kapi me zorë? Dhe filova duke qeshur që ajo ta kuptonte që e kisha me shaka. Po që keni këtë pun edhe jo, me tha mua ajo. Unë mirja me burrin. I thash, ti ndoshta je mirë me ate, po me mua do të prekesh qelin kur të jesh në shtrat nuk të besoj me tha. Ja po të dërgoj një video, i tha shonë, e pas taj flasim prap, dhe jam bylla telefonin. Doja të te ja dërgoja këtë shkopin tim në video duke e tundur me dorë që ajo të ma shikonte se sa të madhe kisha, sepse e dia që ajo do lakmonte dhe kështu vendosa të ja dërgova videon. Pas i ajo e pa, E thira në telefonë dhe i thash, he si të duket, por ajo nuk po fliste fare. Mendova mos e kishtë e mbyllur telefonin, kur ajo pas taj fillon e flet dhe me thot. Këtu jam, por s'kam komend, me këllen pa fjal. Mua vërtet që me pëlqeni madhë, por këj i yti po ma futen frigen se mos me mbyten me gjithë këtë shkop të madhë kur do e lem takimin, i thash asaj. Pse jo sonte, me tha mua, grua ja shokut, nuk është edhe ajvon. Ora ishte dhjetë e darkës, ta mam për atë punë në shtrat. E thira mikun tim në telefon, dhe i thash, arita ta binda gruan që ta bëjmë, por a je i sigurët për këtë gjë që po bëjmë në të dy. Ore shi qërë që pranojë, në tha mua shoku im, po shpejto, mos t'inderoj mendja dhe vendos një sa me parë që t'a bëni. A te vi të kështepia juaj, apo t'a marë gruan tënde të kështepia ime, i tha shonë shokut. Jo më tha, e ja mere, sepse këtu kemi djalin duke fjetur. Shkova unë dhe e mora gruan e ti, dhe kur po shkonim, për shtepia ime, gjatë gjithë rrugës, Ma kamar në goj, dërsa unë baja një rëndor në timon dhe me dorën tjetër ja shtyja kokën poshtë që t'ja fusja sa me thellë në fyt. Kur arritëm të kështepia ime e mora në kra dhe në gjitëm shkallet se bashku e pastaj e futa në dhomën time duke mos folur me te as edhe një gjysën fjale. Sa po u futën brenda? Ja hoqat e gjitha robat e trupit dhe vetëm breket i alash. U hodha si për saj duke futur koken me zgjokseve të saja dhe duke i lepir gjdo pjesë të trupit. Pas taj futa koken time me shaleve të saja dhe ja e janova breket dhej në rëndës të kofsheve dhe futa gjuhën të gëzogu i saj që i rinte i lagësht e kishte ruar mirë dhe ja lepia me një uri të madhe. Me vinte ti ja kafshoja ato lafsha që i kishte si petale në dofili. I thash tani ulu si përmeje dhe ma ofroj zogun të goja ime dërsa ti i thash trihu dhe ma mërë në goj dhe nga këj pozicion po ja njëri tjetrit diri sa jo nuk me tha asgje por e nëzori shkopin tim nga goja dhe unë grit për të ngulitur në shkopin tim. E shikova në sy se përse ngutej dhe nuk i thash ase dhe një gjusën fjale, por ajo e kuptoj se qëfar i thoja unë dhe pastaj me tha. S'mu durua me, me zi e kam pritur këtë moment që ta kem për vete një shkop kaj s'te madhë. Jepi i thash, shioje dërsa me vete thoja, bëft hajr a i shoku im, se me kënaci me gruan e ti. Ajo jo mbahej në gjunjët e mi, dhe nga dal filoj të ngulitej, dërsa shkopi im, gjithë e me shumë, humbiste në zogun e saj, diri sa i hyri brenda i gjithi, dhe ajo në atë moment daloj. Jepi i thash, të mirë dhe kënaci zogun. Prit pak me tha, se u lodha duke e futur. E ke ka ishte madhë dhe men zi arita që ta fusja brënda e ta glaberoja të gjithin. Pastaj filloja jo me ca levizje duke i tundur vithet dhe duke i përplasur në prehrin tim. Unë ja gudisja me shuplaka, ndërsa jo renkonte si e qmendur. Bertiste pa fund dhe renkimet po i shpeshtoheshin sepse filloj të bënd të shpejt, diri sa në një moment unë ngrit dhe nëzori. Qfar pa te i thash? Nëse doni të ndigjoni historin dhe i në fund, bërë një like, a nëse doni të përfundoj historin këtu, bërë subscribe. Të gjitha ta që duan të ndigjoni historin dhe i në fund, bërë like video